Të ndëruar shikues, përshëndetje, jeni me edicion në lajmeve të orës 9, këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Britania duhet të dërgojë më shumë trupa në Kosovë për ta parandaluar luftën në Ballkanin Perëndimor, ka thënë kryeministri Albin Kurti. Kurti në një intervistë për The Telegraph thënë se ka pranisë simbolike të NATO-s në vend dhe se nuk do të mjaftonte për ta parandaluar pushtimin nga Serbia. I pyetur nëse Britania duhet të arrisë praninë ushtarake në rajon, Kurti tha se Mbretëria e Bashkuar është pjesë e NATO-s dhe se vepron dhe operon në atë mënyrë, ndërsa shtoi se beson se duhet të ketë më shumë trupa të NATO-s në Kosovë. Ndërsa në një intervist për Radio në Evropa e Lirë, Kryeministri Albin Kurti ka folur për aktualitetin, përfshirë çështjen e dinarit dhe dialogun me Serbinë. Kurti tha se çështja e dinarit është proces që po vazhdon, duke përmendur edhe propozimet amerikane për këtë çështje, për të cilat tha se nëse janë në kundërshtim me rregulloren e BÇK-s, nuk do të pranohen. Në takimin e krye negociatorëve të Kosovës dhe të Serbisë në Bruxelles, u diskutua parimisht për çështjen e zbatimit të marrëveshjes së Ohrit dhe aneksit të saj, gjë të cilin Serbia nuk po e zbaton. Pjesë tjetër e këtij diskutimi është edhe dinari, me që rastpalët u dakorduan që të premten t'i dërgojnë propozimet për një zgjidhje afatshkurtër. E ndërmjetësuesi i Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak tha se takimi do të vazhdojë të hënën. Në Kosovë po vazhdon konferenca java e gruas në lidhje me këtë konferencë. Prezidenti Vjosa Osmani nga ora 10 do të mbajë fjalim për temën avancimi i leadershipit gjithëpërfshirës si domosdoshmëri strategjike në adresimin e sfidave të shekullit 21. Pas Osmanit, në kuadrë të konferencës, diskutim të hapur do të mbajë dhe zëvendës kryeministja Emilia Recepi. Është ndarë nga jeta në moshën 52 vjeçare, ish gazetari Arben Rugova, njerësh zyrtari Ministrisë së Punëve të Jashtme. Nën patronazhin e Ministrës së Punëve të Jashtme Danika Gërvalla, në ndërim të jetës, veprës dhe kontributit të Rugovës, sot do të mbahet mbledhje për kujtimore. Të ndëruar shikues, ishte kjo tëra që kishim përgatitur edhe për këtë edicion të lajmeve. Zgjidhjet për këto dhe informacionet më të reja, do të takohemi në edicion orës 11. Ne ju falenderojmë për vëmendje, mirëpafshim.